partin flamur byty që delegatin e këti bala vacimi, aty pranë është edhe gjyqtari 4-t Dardan Çaka. Shojmë aty Pevçelin dhe Krasniqin që duhet të ndryshojnë fanelën si duket. Pjesën e mbrëmshme të fanelës. Në plan të parë është portieri Agron Golaj. I pozhdedhur edhe sot para Ardit Nikës. Gjithçka është gati. Si duket tani. Për të dhënë startin e këtij ballavaçimi Visar Kastrati. Zete 5 piki ka marrë në shtëpik të edicion skuadra e Trepçës 89 nga 17 ndeshje. Kurse Prishtina në udhëtimi ka fituar 24 pik. Atë sa ka marrë edhe në shtëpik. Interesante kjo, 24 piki ka marrë në shtëpik dhe në udhëtim. Faktikisht i bie që kjo skuadrë shprehet mirë edhe në udhëtim. Duket se mungon autoambulanca, pra të arsye nuk po nis ndeshja. Bën edhe konfirmimet e fundit Kastrati dhe ka nisur sfida në këto momente në Rizal Ushta me topin e parë të luajtur nga futbolistët e Prishtinës. Në transferten apo në ndeshjen e fundit të luajtur në udhtim, Prishtina barazoi me Malishevën. Një me një, Mërgim Pevçeli. Në aty ndërhyrja e Fatit. Kërkon topin, më të pare nuse ini. Nuk arrin prapa Shtica të deportoj në kraun e majtë. Talenti i Prishtinës Albin prapa Shtica 21 vjeçar. Pjesë e grumushave treja ishte te komtar.